dhe përshëndetje të gjithëve. Me mërama doktor Berisha. Unë në fakt nuk do të flas si Fredi. Unë nuk jam këtu për kauzat mëdha. Unë jam si shpirt opozitari në mbështetje të qytetarit Sali Berisha, deputetit Sali Berisha dhe të kryetarit Sali Berisha. Jam aty ku duhet jetë opozita për të mbështetur çdo qytetar të veni opozitar me qeverin, kur i cënohet liria, kur i në përkamet digniteti, kur i mbyllet biznesi, kur hiqet nga puna, se për opozita s'ka mision tjetër, veç se të përkrah pa mundurin ndaj pushtetit. Nda jam sot këtu, se shoh që Sali Berishës i është bëj pa drejtësi. Dhe kur kjo pa drejtësi vjen nga organet që duhet t'japin drejtësi, kjo s'është më demokraci, por është diktaturë. Edhe regjimi bastard i Enver Hoxhës nuk vrau 6.000 shqiptarë me firmë të Enverit, as me vendim të byras politike. Në përmjet gjukatave dhe prokurorve. Prokurori për gjithëshim ishte Rapi Mino, sot kemi Rapi Krajën. Kryetar gjukate ishte Arani Qela, sot kemi Partizan Sokol Sadushin. Edhe regjimet diktatoriale e shesin vetën dhe luajnë në përmjet drejtësisë. Unë i përkas një nga mira studentët dhe qindra mira qytetarëve që në 10-të 90-s kemi dalë me dy gishta lartë për të kërkuar e dum Shqipërinë si Evropa, e dum Shqipërinë si Amerika. Askush nga ne se ka menuar që 34 vite më pas do të kishim kryetar gjykatës lartë prokurorin e Enverit fund viteve 85 Sokol Sadushin. Zëvendës kryetar Hetusin e Krujës Ilir Pandën. Do të kishim shef Spaku Hetusin e Shkodrës Arben Krajën. Do të kishim kampion drejtësie i Kokrë Hajduti Hetusin e Shkodrës Dvoranin. Kjo qenë nga drejtësie e re, me ftyrat vjetra. Me ata që u kanë shkullë thëjë qytetarëve shqiptarë dhe kanë pushkatuar 1200 shqiptarë, pse kanë tentuar të kalojnë telet me gjemat diktaturës për të shkuar në vend e perëndimit për jetë më të mirë. Unë nuk e quaj proteste këtu. Unë jam tubim në solidaritet dhe mbështetje të padrejtësisë që i bëhet qytetarit Sali Berisha, deputetit Sali Berisha dhe kryetarit Sali Berisha të asaj force, që edhe pse i mohuan logon, vulën, komisionet, mori 507.000 vota. Protesta është tjetër gjë. Protest bëjnë grekët kur djegin Athinën. Protest bëjnë francesë kur djegin Parisin dhe anë mban Francës. Protest bëjnë rumunët. Protest bëjnë rumunët kur ju ngrinë mjekra 20 temperaturë minus dhe morin deputeti hedhën kazon perave. Protest bëjnë Amerikanën kur hynë Capitol Hill kur benuan që u cënua liria votës. Pavarësisht çfar dokrash përshprisin përfaqësuesit diplomatik të tyre në vendin tonë. Ata kërkojnë stabilitet në dumë demokraci. Shtapër kemi qenë 45 vite në kohën e Verit. Nga 55 kemi qenë antar OKB-je, Shqipëri u vran 6.000 shqiptarë. Nuk pam në rezolut të OKB-s që dënon të krimet të komunizmit. Ata vinë për të mbyllë misionin dhe i kam parë që heshtin si fija barit edhe kur ama i talë. E kam parë që Juri Kim që eshte nga halli kur ama i tha sekretare partijës i Lenka Quka në institut bësor. I kam parë të heshtin për kanabizimin e Shqipëris 2013-2017. A një e turpruar që pritën ministrin kampion drogës në shpit barë me tapet kuq? I kam parë të heshtin për Mekonigalin. I kam parë që pozojnë herë si kamarier, herë si kushjerë ke lokale e këzona që vjetë i Dirbegjo. Nuk i kam gjuar kur të kundështojnë atë që Rama u talë në fjerë. Unë nuk e kam besuar që reformën e ka bo Partia Socialiste. Por Rama tha jo, e kam bo unë dhe Fatmir Gjafa e tu si tjetër i Krujës. Jo Amerikant. Si kam gjuar të bërbëzoj një deklarat kundër kësaj talë që Rama ju bënë publikisht. E nëse kjo qeka, ajo që ata kërkojnë, atëra unë nuk besoj që ne do të rrim resi delet ku shkojnë ke kasapi. I bëj thirrje doktor Berishës. Të mblidhet Këshilli Kombëtar, këta po miratojnë ligje online, le të na flasin nga aty ku është dhe të zbresim terren. 20 shkurt jesh afër. Duhet dalim shesh më së pari antarësia e Partisë Demokratike dhe ata që janë realisht opozitarë.
Unë nuk e di që partia janë do tjetë partia që i popullit, sepse s'ke emision të mbrojmë as patronazhistët, as enveristët. Ne duhet ndahemi qartë, jemi qendra e djathtë, dhe t'ju bëjmë thirrje e shenjtë arsye, 35.000 antarë që kanë votuar për zgjedhjet burrën kryetar. Ne përmi atyre qytetarëve opozitar, nuk kemi ndroje për dalë në shesh, për të mbrojtur, cili do qytetar këti vendi jo më liderin tonë? Doktor Berisha. Doktor Berisha, më ngjose kemi qenë dhe katërën që nuk kemi qenë vaj bashkë, por unë nuk rrumë dha kosëm, do të kam pakujtur me kjef kosën e qenit i lirë dhe i 100 jetë mjep të zotit do të bëjë atë jetin gjë. Mos qëndro pengi fjales dhëmë, daje shapin nga shekjeri i mirë me gjithë, nuk kemë se bëhesh. Ato deputet që pasot për ashtuar janë 95%, rrithemelimi që kam shtetë Berishën, qysh nga nënë shtatori. Ata deputet që i thonë vetës opozitarë dhe kanë turp vinë këtu, që kanë drojët në lidhën Selinë Pedes, që kërkojnë të bëjnë mbledhjen fusha seance, lejt lirë se i ke provuar nga i njeri Pashko, deri tek CEKA kur kanë ikur, kanë humë si vesa para lidhën. Në... Nëse beson Zot, po të them dhe kam bindi që beson Zot, mos i beson dy herët i të ka prejnë bes. Kusht prejnë ti herën bes, është i prejur me të prejnë bes, sa herë ti jepet mundësia, o sa herë ti dalë shtek. Ke bolë opozitarë me shpirë dhe demokratë cilët nuk kanë shqit 97-2005. Ata e zemra, palca dhe shpirë të opozitarizmë dhe i partizë demokratikë në Shqipëri. Nuk kemi nevoj për demokratë pushteti, që vindë në refur kur ju jep një karrike, pastaj unë but në prehen të ramës, si që banë kopistat, nga kopista o këthim lapista. Ja ku e keni benet becit. Zoti Noka, drejtus tjerë, Zoti Pilyk Bashi, Zoti Boqi dhe antartë kryesie. Nuk është kjo partijet demokratike. Ndaj, lidhën i shpejt, angazhoni çdo demokrat, të zbresin në 5200 qendrat dhe 20 shkurtin e rëzimit busti diktatorit, ta kthejmë në fillimin e një lëvizje për të rëzuar pjellet hibrid e ti. Unë ju falenderoj dhe uroj e shpresoj që protesta mos jetë këtu bim solidarizus me Sali Berishën, por protesta tjetë modeli atyre vendeve të cilët shqiptarët me dy kishtë në nëndhitë në kanë aspiruar duke prioritur e dumë Shqiprinë si Evropa. E sot 34 vjetës jemi asë Evropa, asë në Evropë. Ju falenderoj. Thank you.